komision mbështetet nga Hipetrol. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Kosova ka kaluar 11 muaj të fundit krizat të një pasnjëshme politike, si asnjëherë më parë prej kur vendi shpalli pavarësinë në shkurt të vitit 2008. Tre kryeministra kanë qenë në mandat gjatë kësaj kohë, po aq kryetar parlamenti, ndërkaq kanë shërbyer mbi 50 ministra. Kjo qartësisht tregon krizën e thellë në të cilën ndodhet vendi. Dhe kur dukej se situata u stabilizua, prokuroria dhomave të specializuara ngriti akt akuzë për presidentin Thaçi dhe kryetarin e PDK-s Veselin. Sot presidenti u intervistua për plot 6 orë në Hagë, kurse intervistimi i tij do të vazhdojë edhe nesër. Shqipëria është munduar të jetë pranë Kosovës gjatë kësaj kohe, por qartësisht situata për vendin nuk duket shumë premtuese. Për diskutuar për Kosovën, gjykatën speciale, dialogun Kosovë-Serbi dhe marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë, sonte në Pressing të ftuar kemi Gent Cakaj, ministrin e detyrë për Evropën dhe punët e jashtme. Bashkë me mua është edhe kolegu Valon Syla. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, ministre. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Faleminderit shumë që pranuat ftesën. Fillimisht, në fakt, ta dëgjojmë një deklaratë të zotit Thaçi pas intervistimit të ti në Hagë. Pra, është intervistu për plot 6 orë dhe intervistimi do të vazhdoj edhe nesër. Ta ndjekim deklaratën. Unë sot kam dëgjuar shkëmbimet e teknaliteti dhe të ndryshme në mes avokatit Zotit Prosper dhe prokurorve, do që është si e sëruse teknike, e në të njëtën ko edhe ato fillestare të interesimit të prokurorve për ushtrin qlirimtare të Kosovës, që që do të vazhdo nesër. Faleminderit. In English, please. English. Sir, pra, thamë që disi u stabilizu, po themi, si të mos në part me shtetet e bashkume të Amerikës, situata, pasi që u kriju një qeveri një shumit së rej parlamentare, u aranxhu një takim ministër shtatë që shorit për Washington, kur po prit mas vjen kjo goditja nga tribunali dhe akt akuza për presidentin dhe kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veselin, që duke që përmbyshë gjithçka. Si e keni po ju këtë ngjarje, pra ngritjen e akt akuzës, po themi propozim akt akuzës, më qenë se ende nuk është konfirmuar nga gjykata. Po ne më njëherë kemi ardhur në Kosovë pas publikimit të akt akuzës së propozuar për gjykatën speciale nga prokurori me për tre arsye. E para për shkak se kur vlerat e UÇK-s janë në pikpyetje, ne nuk duhet të reagojmë as si shumë parti, as si dy shtete, po si një komb, dhe në këtë kuptim ka qenë detyrë e shtetit shqiptar që ta shfaqë solidaritetin e nevojshëm dhe ta jep gjithë mbështetjen e duhur për të ruajtur vlerat e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Arsyeja e dytë ka qenë që ta shfrytëzojmë këtë momentum në mënyrë që si dy shtete të ruajmë jo vetëm UÇK-n, por edhe ta shmangim përmbysjen e narrativës historike, për shkak se qartazi po ekziston një prirje, jo vetëm që të barazohen krimet, por që tashmë pesha e përgjegjësisë të zhvendoset krejtësisht në anën e Kosovës, thjesht vetëm 20 vite pas luftës, dhe duke e ngritur zërin si dy vende, natyrisht që edhe në arenën ndërkombëtare duhet ta përqojmë mesazhin për të vërtetën e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe arsyeja e tretë për të qenë krejtësisht i hapur, duhet ta kemi parasysh që tashmë gjykata speciale do të prodhoj jo vetëm pasoja politike në kuptimin që do të largohen shumë figura nga Kosova, por kjo do të jetë edhe një ngarkesë shtetës për vetë shtetin e Kosovës. Ta zëm, sikur se si pa të filluar diskutimi për demarkacionin me Malin e Zi, që fillimisht ka qenë debat politik i brendshëm, e mandej BE-ja e shfrytëzoi mundësin që ta shëndroj si kusht për liberalizimin e vizave, kështu jemi të ekspozuar para një rreziku që gjitha këto çështjet e gjykatës speciale të shëndrohen në kusht të shtesë për agjendën evropiane të Kosovës. Mbase këtu kemi edhe mbase edhe evidencë të dokumentuar për shkak se në strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor që është publikuar në shkurt të vitit 2018, realisht përmendet bashkëpunimi me gjykatën speciale si një kusht i domosdoshëm për avancimin e më tejm
të Kosovës në rrugën evropiane dhe kjo do të jetë një ngarkesë shtesë për shtetin e Kosovës. Ndaj duhet kemi parasysh që këtu janë dy momente, pra momenti i ruajtjes së vërtetës historike dhe në anën tjetër ta shfaqim gjithë kujdesin e nevojshëm në mënyrë që Kosova në këtë moment të mos ketë ngarkesa shtesë politike. Po ashtu duhet theksoj që ka një bazë për dyshim serioz se gjithë kjo që ka ndodhur ka qenë motivuar politikisht, për shkak se janë dy faktorë që në kombinimin e tyre mundësojnë një dyshim të tillë. Në njërën anë, momentumi kur u publiku akt akuza e propozuar, vetëm dy ditë para takimit në shtëpinë e bardhë, ku pritej të takohej delegacioni i Kosovës me delegacionin e Serbisë në shtëpinë e bardhë me ndërmjetësimin e përfaqësuesit special të presidentit Trump për të fokusuar fillimisht në një marrëveshje ekonomike, dhe në anën tjetër vetë përmbajtja e deklaratës të prokurorit të specializuar është qartësisht politike, është politike në kuptimin që e para nuk është asë në përputje me rregulloren e asaj gjykate që të publikohet një dokument në mënyrë të tillë, letra që prokurori ka dërguar gjykatës ende pa u konfirmuar akt akuza. E dyta, vetë deklarata e prokurorit të specializuar përmban gjuhë politike, sepse flet se se Thaçi dhe Veseli, gjoja se, i pas kanë vendosur interesat e tyre mbi interesat të popullit të Kosovës. Kjo është një gjuhë që mbase mund të zhvillojnë aktert politik në Kosovë, sepse kjo është çështje e gjykimeve politike të akterve në Republikën e Kosovës ose qytetarëve të Republikës së Kosovës, por nuk është një çështje që është në vlerësimin e një autoriteti që supozohet të jetë në pushtetin e tretë ose të jetë pushteti pavarur sikur prokurori i specializuar. Ndaj kombinimi këtyre dy faktorëve lën hapësirë të mjaftueshme për të dyshuar se ka qenë e motivuar politikisht, por natyrisht neve nuk na takon tash të bëjmë konspiracione, neve na takon të mobilizohemi në mënyrë që në gjithë këtë proces të ruajmë vlerat e ushtrisë qytetërore të Kosovës dhe ta dëshmojmë përgjegjësinë e nevojshme si komb. Përpara se ta lëp kolegun Valensylën, me vazhdu me pyetjet e tij, në fakt edhe një pyetje pra e motivuar politikisht, zotë ministër, prej kuj? Pra ajo është një gjykatë që është e përbome kryesisht nga Amerikanët, ma dje dhe prokurori i rastit ishte Amerikan, pra nga kush? Për shkak se pat edhe spekulime që në basë mund tjetë një luft mes Evropianve dhe Amerikanve, apo një luft e mrenshme e pushteteve në Amerikë kundër njëri tjetërit e tjere tjere, po e motivume nga kush edhe përse? Pra cili është, nëse po themi qëllimi ishte me dëmtu Kosovën, atë kush pat interes për me dëmtu Kosovën, pra cila pol? E para nuk konstatova preraze që ka qenë qështje politike, por thashtë se ka hapsirë të mjaftueshme për të dyshuar. E dyta, është skajshmërisht e vështirë, tash t'i zbërthejmë prapaskenat e këti procesi, ne duhet të miremi me faktin e dhënë. Dhe fakti i dhënë është që presidenti i Republikës së Kosovës dhe tash kryetari opozitës dhe ish-krye parlamentari janë të dyshuar për krime kundër njerëzimit. Dhe kjo duhet të tash mos mirëmi me atë që ka ndodhë, por të fokusohemi në atë që mundët me ndodhë. Dhe unë e përcjell me shumë shqetësim një përpjekje për ta trajtuar këtë sikur problem personal të dy individve, e jo sikur një çështje që kërkon seriozitetin maksimal të shtetit të Kosovës dhe të gjithë kombit shqiptar. Sepse hashim thonë që dhe Kadri Veseli nuk kanë shkuar atje sikur dy emra të përveçëm, po sikur leadership i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Dhe në momentin që ekziston përpjekja për t'i paraqitur krimet kundër njerëzimit, sikur të orkestruara dhe të porositura nga leadership i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, atëherë duhet kemi parasysh që këtu njollohet edhe lufta ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe kemi një problem serioz. Në këtë kuptim, mbrojtja e vlerave të luftës në këtë fazë shkon kra për kra me mbrojtjen e Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit në gjithë të rrethana, edhe ajo që ne duhet mobilizohemi, dhe këtë po e them edhe në cilësi të përfaqësuesit të shtetit shqiptar, të udhëhecit të diplomacisë shqiptare, dëgjom, ne kemi një problem serioz tashmë në mënyrën se si do të vijojnë proceset politike. Nga njëra anë, Kosova duhet ta gjej fuqinë e brendshme dhe ta siguroj stabilitetin e nevojshëm për të vazhduar dialogun me Serbinë.
është për t'u vlerësuar, edhe për t'u lavdruar, edhe sjellja e Thashit, edhe Veselit, të cilët, pavarësisht faktit që po paguajnë një çmim, megjithatë po i mbështesin në mënyrë të pakurzuar dialogun me Serbinë, sikur një proces i nevojshëm nacional. Në këtë kuptim, kjo është sfida e parë. Sfida e dytë është sfida me historinë dhe sfida me Serbinë. Gjykata speciale ka mandat të trajtoj krimet e luftës nga janari vitit 1998. Dhe tash pa tinglu as folklorik, as pa bër demagogji, as pa përdor retorikë që mbase mund t'i prek ndjenjat e dikujt, e vërteta historike, nga janari 1998 deri në momentin në fund të vitit 2000, ku gjykata speciale i trajton krimet e luftës, është fare e thjeshtë. Kronologjia e ngjarjeve tregon për një përpjekje për gjenocid në Kosovë. Dhe ky është fakt. Këto nuk po e them si shqiptar, nuk është opinion i imi subjektiv. Mos harrojmë që në shkurt të vitit 1998 është masakra në Likoshan, Qirez, në Prekaz, vazhdohet me masakrën në Qyshk, është ofanziva e verës në Rahovec, deri në shtator të vitit 98 me masakrën në Obri. Dhe arrijet marveshja Milošević-Holbrook, marveshja për armë pushim. Përpjekja gjatë gjithë kësaj faze, nuk ka qenë thjesht lufta kundër strukturave të UÇK-s, por realisht target i këtyre sulmeve të kryera nga ana e Serbisë, ka qenë pikrisht populata civile. Numri i viktimave e dëshmon këtë. Menjëherë mas marveshjes Holbrook-Milošević, kanë vazhduar ofanziva tjera që tregojnë që problemi i Serbisë në Kosovë nuk ka qenë problemi sigurisë që gjoja që nga ngritur disa njerëz të armatosur për ta cenuar sigurinë e përgjithshme, por realisht ka qenë përpjekja për të dobësuar maksimalisht faktorin shqiptar në mënyrë që të degradohen kërkesat politike. Prej dhjetorit të vitit 1998, kemi ushtrimet e dimrit që janë llogaritur atëherë në zonën e vushtrisë, edhe që kanë pasur pasoja deri në Podujev, ku pasojnë krimet në Këqiq të Madh, në Bajgor, edhe në disa fshatra tjera për rreth. Menjëherë me fillimin e kemi masakrën e Reçakut në janar të vitit 1999, e cila pasohet pastaj edhe me një numër të masakrave edhe të sulmeve në të njëjtin rajon siç ka qenë sulmi në Ribarin e Madh, dhe menjëherë pas bombardimeve të NATO-s çka ndodh? Ndodh jo vetëm masakra ta zonë në Drenizë, dhe kërkoj falje që po i përmendi, po jenë të rëndësishme në kontekst të kësaj që po diskutoj, dhe duat lidhem drejt për drejt me diçka që po ndodh me presidentin e Kosovës edhe zotin Kadri Veseli. Në mars të vitit 1999, në Drenicë nuk ndodh vetëm masakra në Qikatov edhe në Rezol, por kemi dhe sulme tjera që mbase nuk po përmendëm for shpesh, që është ajo në Baks, në Verboc, edhe në Poklek, e në disa fshatra tjera, dhe vetë drejtësia ndërkombëtare është marrë me këto krime. Mos harrojmë që një pjesë e të zhdukurve nga Rezolla dhe Qikatova janë gjetur tek në vitin 2014 nga Eulexi, dhe drejtësia ndërkombëtare, Eulexi me qenë se ka qenë drejt për drejt, misioni i Bashkimit Evropian, i përzier në këto procese, atëherë duhet të ketë një adresë llogaridhënëse në Serbi, apo jo. Në anën tjetër, menjëherë kemi ta zëmë në anëkën e Kosovës trende të njëjta. Nuk po flas për ngjarjet në Ljubenishë në Qyshk, po për shembull në Gjakov ka ndodhur krimet në Mej, në Goden, në Korenicë, në Aksin Prizren Gjakov, vazhdohet me krimet në Zërdz, e mandej edhe në Krush të Madhe, për mos me fol ato që ndodhin në Suharek, në Bukosh, në Budakov, në Mushtisht, në numër shumë i madh i vrasjeve civilve, në fakt. Pikrisht, e nuk po i përmend i krejt se sigurisht harrojnë ai fshat, po pse po i numëroj këto? Ushtria sërbe në Kosovë ka pas komandë të qartë, hierarki të qartë, ka qenë në një territor që e kontrollon krejtësisht. Si rezultat i këtyre ofanzivave, të cilat kanë qenë të orkestruara shtetësisht, ne kemi më shumë se 12.000 të vrarë vetëm në luftën e fundit për kohën kur jeton gjykata speciale. Kemi sa mira të zhdukur, 20 e sa mi gratë të dhunuara, e qindra miliona euro të dëmtuara prona të Kosovës. Dhe kjo, ku është problemi? Nëse ta zëm për këtë krejt gamë të gjërë të krimeve, në Tribunali i Hagës dhe gjykatat vendore në Serbi nuk kanë dënuar asnjë nivel të lartë politikë.
Mos harrojmë që vetëm Miloševiqi, i cili ka vdekur gjatë procesit, që ka shku në Hagë në cilësin e presidentit të Jugoslavis, dhe Milan Milutinovici, i cili ka shku në Hagë në cilësin e presidentit të Serbis, i cili në vitin 2009 është palur i pafajshëm, të gjitha nivellet e larta të Serbis që janë denuar për krime lufte në Kosovë, realisht kanë qenë profile ushtarake dhe jo edhe fort ushtarake të nalta, por dy profilet kryesore kanë qenë komandanti i policisë në Kosovë, Lukiqi, edhe Pavkoviqi, komandanti i ushtrisë. Do të thotë, në Serbi ekziston një prirje për ta deshtetëzuar përgjegjësinë për krimet e luftës. Jo vetëm në Kosovë, ta zëm njëjtën prirje e kemi edhe në Srebrenicë. Vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, pavarësisht se e cilëson atë që ka ndodhur në Srebrenicë si gjenocid, e shfaqson Serbinë si shtet për shkak se konsiderohet që gjenocidi është kryer nga strukturat serbe lokale dhe jo drejt për drejt nga Serbia. Dhe sot ne kemi përfunduar në një situatë ku pavarësisht gjithë këtyre krimeve të kryera ndaj popullatës civile, gjykohet jo vetëm UÇK-ja, por UÇK-ja ka qenë një ushtri e parregullt, nuk ka pasur hierarki të konsoliduar, ka qenë një struktur tepër policentrike, një ushtri praktikisht guerile, dhe sot udhëheci i saj politik në atë kohë, e sot presidenti i Republikës së Kosovës, zoti Hashim Thaçi, shkon edhe gjykohet si niveli më i lartë komanduesi i ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe njëjtë edhe zoti Kadri Veseli. Prandaj, ne sot këtu kemi një sfidë historike, për shkak se jemi përballë një përpjekje të Serbisë për ta deshtetëzuar përgjegjësinë e krimeve të luftës, duke i paraqitur ato sikur thjesht krime ordinere nga bandat kriminale që kanë operuar në teren, dhe jo sikur krime të motivuara politikisht. Në anën tjetër ekziston krejtësisht prirja e kundërt për ta ngritur nivelin e përgjegjësisë të çfarëdo gabimi ose lëshimi në luftë tek nivelet më të ulta të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Prandaj nga kjo pikpamje, sot mbrojtja e vlerave të UÇK-s është e pandashme nga mbrojtja e personalitetit të presidentit të Republikës së Kosovës, zotit Hashim Thaçi dhe zotit Kadri Veseli. Po, unë fillimisht e kisha pas një pyetje për Gentin. Edhe kur është themeluar gjykata speciale, ka qenë një dro e tipit që ajo do të përdoret si mjet për ndikimin apo si të themi mjet për kontrol më të fort, ndike më të fort të strukturat paralele, këtu që dhëtë lidhë, strukturat politike, këtu më falni që dhëtë lidhën me paralelisht me bisedimet me Serbi dhe proceset tjera politike. Ju tash koku që jeni në politikë të jashme, keni kryer takimet të larta si me Amerikanët, nga më të larta si me përfaqësues të BE-s dhe vendeve të tjera, cila është përshtypja, a shihet gjykata si një mjet i cili po përdoret, ndoshta si presion mbi një strukturë tonë në politike, a ka, për shembull, për ne e dim atë, pra disponimi jonë lokal është që kjo po përdoret, ka qenë droja edhe kur është themeluar, po mendoj për grupet dhe diplomacinë e huaj, pra, se shohen ata këtë gjykata? A shohen si një mjet për të imponuar, apo për të përdorur, për të ndikuar, apo e shohen thjesht si kur një faktor drejtësisë? Qërë Valion, sot çështja e gjykatës speciale na mund zhvillojmë pa fund debate brenda, është politike, asë është politike, për sot ajo është çështje drejtësisë. Dhe sot është detyrim ndërkombëtar i Kosovës dhe nuk kemi pështim prej saj. Ne mund ta cilësojmë të padrejtë, edhe objektivisht e padrejtë është, jo thjesht pse po provojmë ta shpëtojmë dikon prej krimeve që ka mundur të ndodhen, ose pse jemi të anshëm historikisht, por ta keni parasysh që krimet e luftës në Kosovë janë hetuar nga gjitha nivellet e mundshme ndërkombëtare. I ka hetu UNMIK-u, i ka hetu EULEX-i, i ka hetu Tribunali i Hagës, kanë gjykatat e Serbisë dënime për shqiptarë për krime lufte,
kanë qenë panelet hibride edhe gjykatat vendore. Edhe gjykatat vendore ekziston nga njerë një prirje me minimizu vlerën e tyre, po pyetën i Fatmir Limën në për çfarë procese ka kalu pikresht prej gjykatave vendore dhe kanë qenë bajagi të rrepta në ekzaminimin e drejtësisë. Prandaj roli i tyre po ashtu nuk mund të neutralizohet. Dhe gjithë kjo tregon që Kosova ka bashkëpunuar me drejtësinë ndërkombëtare dhe ka pas gatishmërinë e plot për zbardhjen e të gjitha krimeve të luftës. Kështu që të gjitha kritikat që ne i japim për gjykatën speciale, në fakt janë përpjekje për të mbrojtur të vërtetën historike të Kosovës, për të kritikuar parregullësitë që ndodhin në proces, por nuk janë kritika kundër vetë ekzistencës së gjykatës speciale, sepse sot jemi në një fazë pothuajse të pakthyeshme. Edhe në kohën kur është votuar gjykata speciale, ajo ka qenë krejtësisht e padrejtë, por ka qenë edhe e pashmangshme. Unë e di që tash dikush thot e si është dashur të votohet diçka që është e padrejtë, por ky është interpretim, ky është argumenti kryesor i opozitës, i vetëvendosjes, pra. Edhe ky është përpas kësaj, më fal, zoti ministre, pra është edhe një argument tjetër. Pra i para që ju vetë themelut këtë gjykatë, pra PDK-ja dhe Hashim Thaçi, dhe argumenti i dytë është pse duhet të jetë ndryshe rasti tash i zotit Veseli dhe zotit Thaçi, ndryshe për i zotit Haradinaj, zotit Limaj e tjerë e tjerë. Pra për shkak se atëherë kam sundu mendimi edhe i Thaçit dhe të tjerëve se po ky është po themi një fat i keq i individëve, që duhet më përballë me drejtësi, no. Po Kosova vazhdon tutje. Pra pse tash duhet të jetë ndryshe trajtimi edhe çësia jonë ndaj një diçkaje që i ndodh zotit Thaçi dhe zotit Veseli pe asaj që ju ka ndodhur zotit Limaj, zotit Haradina e tjerë tjerë, një sër komandantësh të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Jo, e para veç të sqaroj. Ka qenë një zgjidhje mes dy të këqijave dhe Kosova dhe deputetët e kuvendit Kosovës është dashur të zgjedhin për të keqen më të vogël. Ka qenë më mirë që të themelohet një gjykatë hibride në përputhje me legjislacionin e brendshëm, por me trup krejtësisht ndërkombëtare, sesa çështja të shkon në OKB dhe Kosova të bën edhe barrën e mosbashkëpunimit ndërkombëtar, e edhe gjithë njollosjen e imazhit që gjoja se një elitë kriminale në krye të shtetit po përpiqet të fshi krimet e tyre. Prandaj Kosova nuk ka pasur rrugë tjetër vetë se të shkojë në këtë drejtim. Ndërkaq, unë nuk kam ardhur këtu të bëj politikë brendshme dhe argumentet e vetëvendosjes mund të jenë çfarë do, por unë e di një punë tjetër dhe këtu po e shfrytëzoj rastin për t'i dhënë një vërejtje shtesë ndoshta deklaratës së vetë kryeprokurorit, sepse ai thotë që ekziston një bazë e mjaftueshme për të dyshuar që zoti Thaçi dhe zoti Veseli kanë sponsorizuar një fushatë të fshehtë për dëmtimin e gjykatës speciale ose për zhbërjen e saj në tërësi. Çka të vërtetë? Unë nuk e di të vërtetë, por unë e di përpjekjet e parlamentit para dy vjetëve me zhvo. Unë e di një të vërtetë tjetër, që Thaçi e Veseli e kanë shtyr vetë këtë gjykatë në kuvendin e Kosovës. Dhe nëse ata e kanë shtyr këtë gjykatë vetë, me riskun që vetë mund të jenë viktimat e para të saj, kjo me gjithat dëshmon leadership shtetëror, dëshmon nga dishmërin e tyre për të mbrojtur interesat shtetërore të Kosovës për mbi fatin e tyre politik. Dhe kjo është për të vlerësuar, sepse gjykata speciale realisht ka gëzuar mbështetjen politike që nga fillimi edhe të Hashim Thaçit, edhe të Kadri Veselit. Këto tjerat pastaj që e kanë që e kanë mbështet atëherë e bindur që nuk do t'i ndiqte ata. Tashti këto janë çore. Po të tjerat, kurse tash intriga politike është mundu me zhbo kur ka marrë. Kemi është kriju, domethën fatkeqësisht po jetojmë në një kohë ku sfera publike është ndryruar në një thashë themnoj masive. Të njëjtit njerëz që i thojnë këto fjalë janë të njëjtit njerëz që kanë thënë Thaçi po e bën një marrëveshje me Serbinë të dëmshme për Kosovën për të shpëtuar nga gjykata speciale. Tash gjykata speciale veproi e kjo tezra, tash vazhdojnë me histori tjera që përhapin konfuzion, por fakti është fakt. Që edhe Thaçi, edhe Veseli, të një Kosovë din, edhe krejt kushdo që i nje, edhe nga afër, por jo vetëm, nuk janë as naiv, sa mos të me kuptu as misionin e gjykatës speciale nga fillimi, as arsyën pse është kriju ajo, as efektet e mundshme të saj. Kështu që ata nuk janë naiv të veprojnë bi këto llogaritë caktume. Të lirohemi prej këtyre ngarkesave, ku se cila sfidë
kombëtare, interpretohet prej perspektivës së ngushtë të interesave politike ditore. E vërteta është që Thaçi dhe Veseli, dhe jo vetëm, e kanë marë përgjegjësinë qoftë në kurrez të fatit të tyre personal politik, qoftë në dëm të interesave të tyre elektorale, qoftë peshën e tyre para historisë, për të themeluar këtë gjykatë në mënyrë që të shkon për para një proces i cili pavarësisht që nuk ka qeni këndshëm, për Kosovën ka qeni domozdoshëm. Ndërkaq, a ka trajtim të ndryshëm për Thaçin dhe për Veselin krahasuar me zotin Limaj edhe zotin Haradinaj? Unë tash t'i flas në cilësinë zyrtare dhe dua të nënvizoj vetëm diçka. Nuk është fare fshetësi që me zotin Haradinaj ka pasur edhe polemika të hapura mes qeverisë, mes kryeministrit të Shqipërisë. Unë shpeshherë kam qenë i përfshirë në këtë debat. Që duket se tashmë përfunduar gjatë gjithë kësaj periudhe. Mirë po, në gjithë këto rrethana diçka ka mbetur e pandryshueshme. Respekti jo vetëm për të kaluarën e tij në luftë, por edhe sjellja e jashtëzakonshme dhe tepër dinjitoze karshi drejtësisë ndërkombëtare. Dhe ne mendojmë edhe ajo që ka ndodhur me zotin Limaj, edhe me zotin Haradinaj, dhe tash ka po ndodh me Thaçin dhe Veselin, është krejtësisht në të njëjtën linjë. Këta janë leadershipi i ushtrisë shtirimtare të Kosovës dhe duhet të gëzojnë mbështetjen e pakushtëzuar të gjithë kombit shqiptar. Nuk është çështje e pozicionimeve momentale politike, është çështje e ruajtjes së një vlere. A është tjetër çështje pastaj që edhe rasti i zotit Limaj, edhe rasti i zotit Haradinaj zbulojnë shumë çka nga parregullësitë e drejtësisë ndërkombëtare në raport me hetimet e luftës në Kosovë. Zoti Limaj për 14 vjet luftë është hetuar 14 vjet në paqe dhe nuk është pallur asnjëherë fajtor, por integriteti i tij është dëmtuar, sepse hija e dyshimeve sot vazhdon nga gjithfarë spekulanti të bie mbi të. Zoti Haradinaj është rasti i pari drejtësisë në tribunalin e Hagës, ku shpallet i pafajshëm, vetë gjykata e Hagës e rikthen në gjykim çështjen, shpallet prapë i pafajshëm dhe merr një ftesë nga gjykata speciale në cilësinë të dënuarit, me rast për herë të dytë duhet të dërhiqet nga pozita e kryeministrit të Republikës së Kosovës. Për të mos fol pastaj që nuk është vetë çështje e këtyre emrave, një rast tjetër tepër i rëndit drejtësisë ndërkombëtare në Kosovë është edhe rasti i Sami Lushtokut. Dhe për këtë rast nuk po hi në holësi, meqense po ruaj edhe detyrën zyrtare, por ne të gjithë duhet të kemi një aftësi elementare kur gjykojmë për këto çështje. Të dallojmë midis vlerësimeve politike që gjithkush mund t'i ketë në bazat ditore dhe rasteve të drejtësisë, meq rast në Kosovë duhet nënvizuar se ka pasur shpeshherë parregullsi të shumta dhe ne ka ardhur koha që dëshmojmë edhe pjekurinë e duhur kombëtare, edhe mbështetjen e nevojshme për gjitha këto procese që po kalon Kosova, që në fakt nuk e prekin vetëm Kosovën, por gjithë historinë kombëtare të shqiptarëve, veçanërisht këtë periudhën e vonë. Po, valon. Ose po kalojm tek çështja në fakt e dialogut, meqense kjo u duk si një atentat dialogun e ose në procesin e Washingtonit. Ju ishit disa ditë pasa ishin në Washington, ku zhvillu disa takime atje. A ka përfundu gjithë shka, pra me mundësin e bisedimeve Kosovë-Serbi në shtëpin e bardhë, dhe nëse me zotin Thaçi, me këtë komunikat për media, që vazhdojnë tjetë komunikat për shak se ende nuk e dim se si do të rrëdhen qështjet më pastaj, pra është eliminu në faktikisht, zoti Thaçi. Me një komunikat është eliminu prej procesit. Tashmë në proces është zoti Hoti, i cili u dhesh me një qeveri që me zi që qëndrën në këmbë, e ngrit me në këmbë me një pëllët pikpytje, dyshime, etjer. Pra, si mundet sëtë, zoti minister, me vazhdu një dialog, dhe a është e mëndshme me vazhdu një dialog, pra, ai që u falë për kod gjatë si procesi i Washingtonit që mund të ketë një përmbyllje të kontestit mes Kosovës dhe Serbisë, apo mendojnë që skena politike në Kosovë duhet një këthy edhe i herë vetë vetës për me gjetë një legitimitet i cili qartësisht mungën sot dhe për me vazhdu tutje? Këto e në qështje të ndërlidhura. E para është e domosdoshme që Kosova të ketë unitetin e brendshëm, karshi Serbisë edhe bashkësisë ndërkombëtare në tërsi.
për shkak se çfarë do marrveshje ndërkombëtare në fund duhet kthehet në kuvendin e Republikës së Kosovës për ratifikim. Edhe kjo është një çështje ku secila parti politike duhet të merr përgjegjësitë veta, nga që nuk është një çështje që i takon qeverisë, por është një çështje që do të përcaktoj konturat afatgjata të vetë funksionalitetit të shtetit të Kosovës. Ndaj, kjo është një çështje ku ka nevojë për përgjegjësi nacionale, që shkojnë shumë për të ai rolit të qeverisë. Qeveria natyrisht duhet të ketë rol prejës, por kjo nuk do të thotë që nuk duhet të ketë çështje gjithëpërfshirëse. Sa i përket orientimit në arenën ndërkombëtare ndërkaq, ka pasur diskutime të vazhdueshme nëse ka një çarje mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimit Evropian. Nga komunikimet personale që kanë pasur edhe me përfaqësuesin s'po flas për individ, po me gjithë autoritetet e Bashkimit Evropian të përfshira në këtë proces, edhe në Shtetet të Bashkuara të Amerikës, megjithatë ekziston një unanimitet në çështjet kryesore që shpesh herë po shërbejnë si burim shqetësimi në Kosovë. Një, nuk ka lojra me territore, dy, nuk ka një marrëveshje të fshehtë, tre, nuk ka presion për një marrëveshje të fshehtë për të shpejtë për çfarë do interesit të përfitimit elektoral. Kështu që në këtë, nga kjo pikpamje, Bashkimi Evropian edhe shtetet e Washingtonit dhe Brukselit pikrisht që keni mundur janë komunikuar edhe publikisht. Un kjo ka qenë edhe përmbajtja e bisedës. Po vetëm si krahas këtij komunikimi publik, pra ka një po themi një shtyrje shumë të madhe kësaj teme. Tash ky emision është goxha përgjegjës para 2 vjetëve që kishte aktualizuar çështjen e mundësisë së ndarjes Kosovës etj etj, kurse sot Zoti Kurti dhe zonja Vjosa Osmani, pra janë më së të bindur se tash është rreziku i copëzimit të Kosovës. Ndërkohë që para 2 vjetëve nuk është se kanë qenë edhe shumë aktiv në këtë temë ku ne atëherë kemi besuar që atëherë ekziston si rrezik. Pra ju po thoni që aktualisht s'ka asnjë dyshim, asnjë mundësi që këto temat të territoreve të hynë tavolin, pra mendojnë që ka konsenzus edhe në Washington edhe në Bruxell që këtë temë tashmë nuk ekziston. Kjo është ajo çka unë di prej jo vetëm prej komunikimeve të brendshme, por çka edhe përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi, edhe përfaqësuesi special i presidentit Trump pikërisht për të njëjtën çështje e komunikoi në publik. Ndaj në vend se të mirren me informatat e cilido akter qoftë, ose supozimet e ti, ose spekulimet e tyre, ose logaritë e tyre politike, unë mua më takon të flasë mbi referenca zyrtare, dhe unë e di që këto çështje janë jashtë agendës. Ndërkaq, është tepër e rëndësishme të theksohet diçka të analizohet edhe historiku i dialogut. Në vitin 2011, kur ka filluar dialogu jashtë quajtur për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, interesi i Kosovës ka qenë që dialogu të zhvendoset te BE-ja, që të shmanget OKB-ja si pasoj edhe influenca e mundshme e Rusisë. Ndërka që sot, ka qenë qartësisht i mundshëm, për shkak se, në fakt, dialogu nisi pas 6 pikshit Bankimunit. Edhe vetë Shtetet e Bashkuarat Amerikës në atë kohë kanë zhvendos dialogun të Bashkimi Evropian, duke rujtur në bikëqyrjen e nevojshme, sepse në atë kohë, logaria ka qenë që do të shfrytëzohet instrumenti i zgjerimit të Bashkimit Evropian në Ballkanin e Perëndimor për t'i bindur ose për t'i shtyr palët që të pranojnë marrëveshjet në fjalë deri në marrëveshjen përfundimtare. Ndërkaq sot është tepër e nevojshme që të fillon dialogu edhe me Bashkimin Evropian në koordinim me Shtetet e Bashkuara, sepse pikërisht është e nevojshme që të sigurohet antarësimi në OKB. Nuk është çështje e cila është më e rëndësishme se tjetra, a Amerika, a Bashkimi Evropian, sepse për Kosovën janë dyja të rëndësishme. Është i rëndësishëm Bashkimi Evropian, për shkak se pa një marrëveshje Kosovë-Serbi, e cila duhet të përfundoj me njohje, dhe gjithëherë po flasim nën kushtin që përfundon me njohje, sepse s'mund të ketë marrëveshje tjetër, nuk ka asë njohje të 5 vendeve antare të Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën, e ato nuk mund të prodhojnë vetëm probleme në procesin antarësimit në Bashkimin Evropian, por edhe në procesin e antarësimit të mundshëm të Kosovës në NATO, pra roli i tyre është i dyfisht. Në anën tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një rol të
jashtëzakonshëm në mbështetjen e Kosovës në antarësimin e organizatave tjera ndërkombëtare e veçanërisht në OKB. Kështu që këtu ka nevojë për një koordinim me dy partnerët dhe uniteti transatlantik është i domosdoshëm në këtë proces. Me atë sa kom parë, ka pas një ndarje të detyrave mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimit Evropian, që ka qenë qëllimi i Amerikës, ka qenë fokusi në dimensionin ekonomik, pra në largimin e barierave tregtare, investimet në infrastrukturë që krijojnë të gjitha premisat e nevojshme për një marrëveshje politike më vonë, dhe në anën tjetër Bashkimi Evropian ka qenë interesuar që të vazhdoj dialogun aty ku e ka lënë, përkatësisht në fazën finale pas 30 e kusur marrëveshjeve për të kurorzuar thjesht çështjen e njohjes mes dy vendeve. Shteti shqiptar ndërkaq politikën në raport me dialogun Kosovë-Serbi e ka të ndërtuar mbi dy parime kryesore. E para, dialogu duhet të përfundoj me njohje të ndërsjellë, sepse Kosova e Serbia nuk po diskutojnë edhe nuk po negociojnë për të mundësuar thjesht lëvizjen e lirë në kufi. Lëvizja e lirë në kufi duhet të jetë derivacion i njohjes së ndërsjellë. Njohja ndërsjellë është parimi themelor. Zhdukën gjitha këto pengesa të tjera. Ka pas shumë teori të ndryshme dhe ka pas shumë rreziqe të ndryshme edhe shumë teori të ndryshme që nuk janë diskutuar mjaftueshëm që të ketë një marrëveshje pa njohje, por që thjesht garanton normalizimin, funksionalitetin praktik mes Kosovës dhe Serbisë, por pa presupozuar formalisht njohjen. Dhe parimi i dytë është që çdo marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë duhet ta ketë bekimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, sepse këto janë parakushte jo vetëm për ta rrumbullaksuar jo thjesht për ta rrumbullaksuar shtetësinë e Kosovës, por realisht edhe për të krijuar gjitha kushtet për antarësim në organizata ndërkombëtare që janë tepër të nevojshme për Republikën e Kosovës në fazën cilën gjinte. Po, voilà. Mirë, unë veç isha ndërlidh te kjo pjesa e teritoreve dhe ku e filloi Genti dhe me pyetjen e tuaj, dhe pastaj edhe një pyetje tjetër lidhur me këtë. Pikë së pari, këto terminologji që nuk do të ketë ndryshim teritoreve apo shkëmbim apo ndarje apo këto skenar të cilët ne njohim historikisht që kanë qenë skenar të vjetër, natyrisht që nuk kanë qenë ndoshta kur pjesë e serioze e bisedimeve apo vetëm si ide kështu spekulative, por ne e dim që pjesë serioze e bisedime do tjetë vendosja një kufinit me tis Kosovës dhe Sërbis dhe ajo vendosja e kufinit, po pra, mund të themi, mund të themi definim, mund të themi korrigjim, mund të themi vendosje, mund të themi, po flasim në aspektin e një kufinit të njohur për herë të parë në histori, ndërkombëtarisht nga edhe nga OKB janë të ardhmen dhe edhe nga Serbia, sepse atë kufi nuk e ka njohur ndonjëherë me Republikën e Kosovës, ndoshta po me krahinën autonome të Kosovës, por një kufi tjetër me perandrinë osmane tjerë, po mos të hymë këtu në histori, por në esencë ne kemi pa... Qartë kufi në veç me Shqipëri e kena pa... Sakt, pra do të ketë vendosit kufinit, tash këtu loja se si do duke taj kufi, është qështi që duhet negociot, sepse këtë kufi që është tashma, Serbia sigurisht se nuk do ta nje, dhe vendosja e këti kufinit sigurisht se do të negociot, ashtu dhe të nëndryshoj pak, jo shumë, pra ashtu si që na u ka ndryshu pak, ndoshta me Malin e Zi dhe me Maqedonin si pjesë e pakusatisari që të dyja ti ka me ratu ku vendi i Kosovës, pra sepse është pjesë e negociatave, momenti kër futësh në negociata për një kufin, natyrisht që do të ketë ndryshime që ofshin ato dhe kozmetika apo të parancishme. Aje që ka përmë interesant të apysh Zotin Coka është, ju keni qenë në takim të Grenell me njëherë pas akuzës apo fletrofejës, si të themi kështu akuzës, ende pa u bërë akt akuzë për prezidentin Thaçi. Ju ishtë ndështë ai vetëmi diplomat shqiptar dhe kosovar, nëse më të themi kështu me që vjen nga Prishtina, e që ishtë në takim. A kështë mujtë me na thonë shkurtimisht diçka që ndoshta është e lejuar edhe publikun, se cili është ai mesazh nga ai takim, apo çka solla ai takim për, si të themi, për dijen politike dhe mesazhin këtu për partitë politike pastaj që e transmetuan. Unë nga Washingtoni jam kthyer me tre mesazhe kryesore. E para që nuk ka as një proces në shërbim të dëmtimit të integritetit territorial të Kosovës. Quani shkëmbim territoresh, quani ndarje, quani korrigjim, çka do qoftë, çështja e kufive nuk është në agjendën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mesazhi i dytë dhe po e përsëris, është që nuk ka një marrëveshje të fshehtë. Ka një përpjekje për të krijuar premisat
që nxisin zhvillimin ekonomik të Republikës së Kosovës, që i shërbejnë popullit të Kosovës, por nuk ekziston një marrëveshje në prapaskena e cila vetëm do të formalizohet në shtëpinë e bardhë. Dhe është ofendim për shtëpinë e bardhë dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mendohet se thashje e vuqiqje pas kanë arrit një marrëveshje, të cilën Amerika ka me pranu blanko, ata vetëm do t'a servojnë në tavolinë dhe do t'a firmoset, sepse natyrisht që Amerika ka llogaritë dhe interesat dhe vizionin e vetë për rajonin. Kështu që nuk ka asnjë marrëveshje në shtëpinë e bardhë e cila mund të jetë sekrete, sepse ajo do të kaloj në përmes gjykimit të niveleve më të larta politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe treta është që mos mendojnë dokush që Donald Trump i ka fitu zgjedhjet me marrëveshjen Kosovë-Serbi, sepse në botë ka edhe tema tjera. Donald Trump i ka fitu zgjedhjet pa e përmend Kosovën ndonjëherë, e po ashtu edhe betejë e tij elektorale në Amerikë do të jetë mbi çështje krejtësisht tjera. Kështu që është tepër e ulët që në Kosovë shpesh herë ka mendime ose supozime të kësaj natyre, që gjoja se po pregaditet një marrëveshje e dëmshme për Kosovën nga Amerika për të profite elektorale atje, dhe këto kanë qenë tri mesazhet kryesore. Po shpesh herë në Kosovë ka ekzistuar edhe një prirje që mi saher ka pas nevoj për me zhvëndos vëmendjen nga problemet e brendshme, është akuzu Shqipëria që po i shërben këti projekti për turpin e disave. Dhe unë po them. Mini akuzuar dhe ju direkt. Pa mirë, unë jam akuzu, tash qëre, ata që më kanë akuzu mu, unë mu i mi akuzu shumë a shumë, për nuk është në kulturën time, sepse krejt Kosova i një kush janë ata, edhe qka kanë bo. Po, kjo është një qështje për tjetër herë. Kjo është një qështje për tjetër herë. Nuk, për mu, unë jetoj me akuza, faleminderit për krejt ata që më akuzojnë, unë i marrë shumicën e kohës për komplimente, sepse në të gjithë punën që kam bërë tash e dy vite, nuk ka pas mundësi më akuzu për asni keq përdorim çfarë do natyre, për asni gabim politik, përveç që ka pas fushata të thashe themeve, intrigave edhe shpifjeve që në Republikën e Kosovës kanë ardhë nga një adres e vetme, nga një parti politike, e cila në rastin tim ka qenë një fabrik e madhe e dezinformimit, propagandës edhe shpifjeve, po flas pa ja përmend emrin. Ndërkaq, shikues besoj e kanë qartë. Mirë, nëse kanë qartë, të bëjnë edhe ata, sepse nuk është vendosje. Dëgjom, jo, nuk i përmena me emën, sepse nuk jam këtu për me bë politikë të brendshme. Dikush ka qef me bë politikë të brendshme në Shqipëri, por është çështje tjetër. Asnjëherë nuk ka pas vërtet asgjë në krejt atë që është në publik. Dhe këtë nuk po e them as nga nevoja për të shfaqsuar, se unë jam fort ball hapun, unë me dashur mi mbështet ato projekte, i mbështes publikisht, se nuk kam nevojë nëse kyshna në ato procese, për ato qëllime, unë e kry punën derin fund. Po, nga gjitha prononcimet e mija publike, unë kam qenë aktivisht kundra asaj qështje, dhe në gjithë aktivitetin tem diplomatik, jo marrë dhe në kitë studio, me listën e gjitha takimeve, ja u kom ofru dhe ju kom thonë të nderuar miq, prekeni në cilin takim, me cilin diplomat, unë pas kam lëbuar për këtë çështje. Po fatkeqësisht ka njerëz që e kanë pjesë të detyrës zyrtare të gjejnë tradhtar mes shqiptarëve, edhe të bëjnë domethënë spekulime të kësaj natyre, në vend se të shfaqin përgjegjësinë e nevojshme në rrethonat e duhura historike. A unë, çfarë do bindje të kem? Edhe kryeministri i Shqipërisë, çfarë do bindje të ketë? Që janë kundër kësaj çështje. Se çështja e involvimit të Shqipërisë në pazaret të territoreve të Kosovës ka qenë një mitologji e ngritur dhe e nxitur për qëllime politike. Por ne nuk jemi as pjesë e grupit negociator, nuk jemi as në nënshkrues të mundshëm të asaj marrëveshje, në rregull, dhe çfarë do marrëveshje që nënshkruhet e kushdo që e bën e si do që e bën, në fund do të kthehet në parlamentin e Kosovës dhe ne nuk jemi as deputet të Kuvendit të Kosovës për ta ratifikuar atë marrëveshje. Kështu që, përveç që nga pozicioni ynë politik e personal, ne nuk kemi qenë prapa këtij projekti, as në kapacitetin ton institucional e mundësit tona strukturore, nuk kemi mundur të shërbejmë këtij projekti. Përpjekja jonë ka qenë për të ndihmuar Kosovës në të gjitha nivelet. Sot Republika e Shqipërisë është fare e qartë dhe shumë e zëshme në të gjitha instancat për mbrojtjen e Republikës së Kosovës, jo vetëm forumet e Bashkimit Evropian, jo vetëm forumet rajonale, por i kemi quar çështje deri në asamblet të përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, e për të mos fol edhe për angazhimin që kemi marrë në
kreditat ton politik, se kjo nuk është çështje pa kosto për të qenë fare i hapur, që të angazhohemi në mbrojtjen e vlerave të ushtrisë lirimtare të Kosovës në këtë rrethon, sepse edhe neve na kërset telefoni, edhe neve na kërset telefoni për deklaratat që japim në publik, edhe japim llogari për pozicionet që po i mbajmë. Po këtë jemi duke e bërë me vedije të plot, sepse është detyrë kombëtare dhe Shqipëria asnjëherë nuk ka qenë më e angazhuar në mbrojtje të Republikës së Kosovës, po flas për vitet e pas luftës dhe në kontekst politik, sepse çështja e luftës ka qenë diçka tjetër. Vetëm si edhe për çështjen pro tash që po thonin mbrojtje të vlerave kombëtare dhe të ushtrisë qytetore të Kosovës, ju akuzuan që erdhët mja bon në fakt një dihmes. Ju dhe zoti Rama, kryeministri i Shqipërisë, një ndihmes zotit Thaçi dhe zotit Veseli. Pra, nga aktër mbrana Kosovës, u pa vizita juj e një karakterit ndihmus, po themi, një partijak, ose partijak. Pra që sikur e zhvlesh, nuk e heken për kësaj pjesës që ju thatë mision kombëtar e tjerë e tjerë. Pra, thanë që e bërë për mindimu zotit Sikur mos kishim ardhë, e kishim qëndru të heshtur, kishin thonë Republika e Shqipërisë nuk po fletë, se ka marrëveshje me Vučićin e Kutadion, kishin thonë është indiferente, sepse nuk i bëhet vonë për vlerat e luftës, tash kur vim, thonë kjo është pro Thaçit dhe pro Veselit, dhe këto kritika vin nga një adresë. Dhe fatkeqësisht, nga adresat cilët vin, personalitetet në fjalë, nuk po din ta bëjnë dallimin nga atë çka zoti Thaçi dhe Veseli paraqesin, sikur udhëheqës të UÇK-s, nga inatet e tyre politike dhe llogarit e tyre politike që kanë në raport me zotin Thaçi dhe Veselin. Për neve është tepër e rëndësishme që në këtë moment ta mbështesim UÇK-n pavarësisht spekulimeve që çarkullojnë. Ta mbështesim Thaçin dhe Veselin, sepse për gjitha arsyet që i thash, më falni, si ka mundësi që presidenti i Serbisë dhe presidenti i Jugoslavisë në kohën e luftës në Kosovë, Milutinovici edhe Miloševiči, kam përfundu pa denime për krime luftës, qërë krimet matë nëjat luftës në Kosovë, ka nëndodhë mas vitit, mas marsit, 99, mas bombardimeve të NATO-s. Kure ka refuzu Miloševiči marveshjen e Rambujes, i ka pos tri qëllime kryesore, dhe ndjes që po këthejmë një histori, po është e rëndësishme për këto që po diskutojmë. I ka pos tri qëllime themeljore. E para, ka qenë i bindur që nuk ka një unitet të mjaftushëm brenda NATO-s për të vazhduar bombardimet shumë gjatë. E dyta, ka qenë fort i interesuar që ta rinegocioj aneksin ushtarak të marrëveshjes Rambujes, që ka para parë edhe praninë e trupave të NATO-s në gjithë territoret e ish Jugoslavisë, jo vetëm në territoret e Kosovës. Dhe e treta, ka qenë i sigurt që duke dobësu pozicionin e Kosovës në përmes një fushate të spastrimi etnik, do të krijohet mundësia për negocim të një marrëveshje më të favorshme. Dhe si rrjedhoi nga marsi 1999 deri në qershor, keni largimin e më shumë se 1 milion shqiptarëve nga territoret e Republikës së Kosovës, nga territoret e Republikës së Kosovës sipas pavarësisë të Ibrahim Rugovës atëherë, po edhe nga Kosova, varësisht cili term përdoret, sepse Kosova juridikisht në atë kohë është trajtuar ndryshe. Dhe çka tregon kjo? Kjo tregon që ka qenë një krim, një ndërmarrje kriminale e motivuar politikisht dhe nuk i asnjë autoritet të nalt politik përveç zaven skrye ministri të qeverisë së Jugoslavisë përkatësisht Serbisë në atë kohë, që është dënuar për këtë çështje. Ndërkohë ti e ki drejtorin politik të UÇK-s, që sot mirret në pyetje për krime kundër njerëzimit, për një luftë e cila jo vetëm që në nivel të gjitha çështjeve që janë shkaktuar në teren nuk krahasohet fare, po dhe nivel të motiveve politike është e qartë kush ka qenë çlirimtari, kush ka qenë agresori, dhe jo pse vlerësojmë na, po është çu NATO-ja për herë të parë në historinë vet për ta bombardu Serbinë për të krijuar kushtet për lirinë e Kosovës. Dhe sot, na, kur e mbrojmë këtë kauzë, që është fare e qartë për krejt ata që dojnë me kuptu, edhe për zotin Thaçi, edhe për zotin Veseli, dhe duat jem fort i hapun këtu, se interpretimin politik për ta, mu nuk mund ma përcaktu interesat politike ditore të kujdo qoftë. Për zotin Thaçi e ka karierën e vetë politike, mund vlerësohet prej kujdo, por duhet ta keni parasysh që kontributi i zotit Thaçi dhe zotit Veseli
është i pamohushëm në procesin e shtetëndërtimit të Kosovës. Unë nuk mund të asheroj askë nga mlefi kundër këtyre dy personaliteteve, e jo vetëm kundër këtyre, sepse nuk po e lidh vetëm me këta dy emra, por mund të spjegoj fare thjesht rrugtimin historik, sepse kjo është histori e vonë e Kosovës. Kam pas një rol të jashtëzakonshëm në organizimin e të gjitha strukturave ilegale prej që ka qenë studentë tutje, janë themelues të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, janë udhëhec të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, zoti tha që kanë nënshkruar Rambujen, është kryeministri i pari i qeverisë teknike të Republikës së Kosovës, ka qenë shef i delegacionit në negociatat e Vienës, edhe ka pjesën e vet në përgatitjen. Okej, shef i delegacionit ka qenë Rambujet, po e ka marrë përgjegjësinë nga opozita, e ka përgatit pa konatisarit, e cila mund të gjykohet në vetvete për shumë probleme, po ka qenë kusht për pavarësinë e Kosovës. Si tash që mos ja marr pyetjet valore. Nuk po gjykohet për këto zotë thashim Kosovë. Ja, ja, për diçka tjetër po thom. Jo, jo, jo. Zotë thashi tash e ka shpall pavarësinë e Kosovës dhe e kanë menaxhuar mbylljen e pavarësisë mbi këshyrur të Kosovës. Dhe tash, pse po e përmend këto? Jo për mja spikot meritat historike dikuj ose për mi bo lavë për qëllime personale. Mirë po, nuk mundet kërkush me ndjel faj, pse i ti gjoja po dukësh se pim bështet këta. Ne pesqarojmë, nuk është çështje mbështetjes partijake, kjo është ndërmarrje historike, por vlerësimet politike nuk mund të përcaktohen nga nevoja ditore të askujt. Kosova ka nevoj për një debat të liruar nga gjitha ngarkesat ditore, mbi të cilën na diskutojmë pa presione dhe gjithkush është i lirë ta thotë mendimin e vet. Ne nuk kemi ardhur ta bëjmë avokatin e kërkujt, nuk është vetë çështje thashit dhe veselit. Ne nuk e dim se kë do ta prek gjykata speciale, po kush do jati niveli, duhet ta kuptojmë përpjekjen. Por derisa në Serbi është duke ndodhur deshtetëzimi i përgjegjësisë për të gjitha krimet e luftës, për gjitha krimet e luftës, për luftën në Sloveni, e cila ka qenë 10 ditore dhe është mbyllur në marrëveshjen e Brioneve, dhe luftën në Kroaci dhe Bosnë që është mbyllur me marrëveshjen e Daytonit, dhe luftën e Kosovës që është mbyllur me marrëveshjen e Kumanovës. Serbia, nivellet politike, nuk janë të marrë përgjegjësi për krime që janë kryer mi nivele politike. Ndërkaq, ekziston prirja që thashin e veselin ta paraqesin si urdhërdhënës politik në një ushtri e cila ka vepruar në rrethana të jashtëzakonshme, që ka pas strukturë krejtësisht policentrike e shpërndan teren për çdo lëshim që ka mujtë me ndodhë në Republikën e Kosovës. Dhe ndaj, kemi ardhë që ta mbrojmë të vërtetën e luftës. Dhe kushdo që e shek këtë si mbrojtje ordinere politike, i mungon thjesht edhe përgjegjësia politike në raport me Kosovën e Shqiprinë, edhe vedia e nevojshme kombëtare për ta kuptuar se çka është duke ndodhur në Kosovë, e realisht nuk është duke e kuptuar edhe lojën që pelun Serbia në krejtë këtë mes. Argumenti pra i zotit Kurti dhe të tjerëve, pra sepse ata besojnë që, po themi tash, ata kanë tentu me ndalë formimin e gjykatës speciale, tha që me shoke ka kriju, mirë tash jemi me një rrethon tre. Argumenti kryesori tyre është se kjo gjykatë është të shantazhu zotin Thaçi, dhe zotin Thaçi, duke mos, pra zoti Kurti sot tha, e ka qu atje karrikën e presidentit, e ka qu në Hagë, që i bije, pra, në interpretim është që zoti Thaçi fatin e vetë, po e negocion me pozitën e ti të presidentit Kosovës, pra rrjedhimisht Kosovën, po e merë me veti, për me qu atje në si shpëtim prej fatit ti, ose prej përgjësis ti, ose si do se ta qujmë. Pra problemi është këtu, se ata thonjë që zoti Thaçi, në fakt aktualisht, po e negocion pozitën shtetërore me fatin e ti në tribunal për çështje që lidhen me luftën. Kjo, ndëgjom, unë e para nuk duat i përgjigjem zotit Kurti, sepse nuk jom këtu për polemika të akterve të brendshëm në Kosovë. Kam reaguar vetëm kur jom cenu në nivel shumë të thellë personal, ose ndaj akuzave të drejtë për drejta. Po për ndryshe, unë nuk e di që kam sulmu najherë na ikon për kundra zi konkursy, dhe qasja jam, ka qenë që me edukat edhe me sjelljen e duhur të vazhdoj t'i kryj detyrat e mija dhe mos merre me komentet anash. Shumë keq për ata që ju besojnë aty në farë fjalve,
Për pjesën tjetër, unë vazhdoj e kryj detyrën time, sepse detyra ime është ti realizoj objektivat që kam në fushën e politikës jashtme të Republikës së Shqipërisë, jo ti përgjigjem se cilët sojnë nga çfarë do akteri jashtë. Kështu që nuk jam këtu për të folë për zotin Kurti, edhe nënvizoj që me zotin Glauko Njufta, sa ka qenë minister i jashtëm, sa e kom pas homolog, unë kom pas bashkëpunim të mirë. Kemi kurorzu disa marrëveshje, të cilat jo vetëm që i shërbejnë forcimit të bashkëpunimit mes dy vendeve, po në fakt hapin edhe një horizont të ri në politikën e jashtëme, po kjo është çështje tjetër, nëse keni interes në base edhe mund të përgjigjem. Çka dua të theksoj? Është për keq ardhje megjithatë, që edhe në këto rrethana të vështira për Republikën e Kosovës, po vazhduhet të bëhet politikë ditore për këto çështje. Ata që folin gjatë gjithë ditës për kombin, ndërkaq nuk mund të avancojnë në interpretimin e çështjes kombëtare për te politikave ditore, është problem krejtësisht i tyre. Por unë po reagoj edhe në një kontekst më të përgjithshëm. E para se t'i them disa fjalë për çka është ndodhur me krimet e luftës dhe implikimet që po kanë në politika rajonale evropiane, është edhe diçka. Me pas qenë zoti tha se i shantazhuan prej gjykatës speciale, nuk ish ardhur puna deri këtu fare. Okej? Okay? Me pas kohën puna që ai për shkak të gjykatës speciale është i shtyrë me një drejtim për me qu marrëveshjen Kosovë-Serbi, nuk ish ndodhur kjo që ka ndodhur. Kjo tregon që gjithë ajo që ka është spekulu për rolin e Zotit Thaçi, Zotit Veseli, Karshi Serbis, për shkak gjykatës speciale, është e paqëndrueshme dhe e pavërtetë. Dhe duhet ta kuptojmë tash si një proces i cili nuk lidhet më me llogaritë politike as Thaçit as Veselit, se ky proces është për të i Thaçit e për të i Veselit e këta dy nuk mund të kontrollojnë këtë proces. Edhe po ta them fare hapun. Ndërkaq, ku është qetësimi jon? Dhe ne si diplomaci e Shqipërisë vazhdimisht e kemi ngrit zërin edhe për një problem tjetër. Që sot Serbia i ka hap 18 kapituj në procesin e antarësimit me Bashkimin Evropian. Që do të thot praktikisht gjysma e kapitujve të nevojshëm për antarësim, jonë të hapur për Serbinë. Dy i ka të mbyllur për kosisht, edhe tjertë i ka në negocie me Sipër. Në strategjinë e fundit të zgjerimit për Ballkanin e Perëndimor, janë tre kritere themelore, në përmes cilave matët performanca e shteteve karshi bashkimit evropian. Rendi dhe ligji, sundimi i shtetit të së drejtës, që Serbia nuk ka bërë kur gjosoj për këtë adresimi të krimeve të luftës, nuk po flasë për çështje tjera, ku jënë adresimi i krimeve të luftës në Serbi. Sot gjykata vendore në Serbi, përveç që funksionon me 100 defekte procedurale, edhe gamën e çështjeve që i trajton, krahasu me krimet që i ka ndodhë, e ka fare minore. E dyta, janë kontestet bilaterale, dhe nuk ka asnjë shtet tjetër në rajon që ka konteste bilaterale më shumë se sa Serbia, jo vetëm raport me Kosovën, por edhe me Bosnën. Në strategjinë e tyre të sigurisë kombëtare e kanë përfshirë edhe Republika Srpska sikur çështje të sigurisë nacionale të Serbisë, që do të thotë abuzim me parimet themelore të mënyrës se si janë të ndarë entitetet politike në Ballkanin Perëndimor. Dhe treta është orientimi karshi atyre që quhen aktër të tretë, dhe unë nuk e di asnjë shtet i cili më shumë se Serbia ka afilacion, po e thon fare hapun, me Rusinë si aktër i tretë dhe vazhdon të ecë në rrugën evropiane pa pengesa. Tash çështja është, çka duhet bëjë Shqipëria dhe Kosova në këtë rrethon? Ta ngrisim zërin, ta demantojmë këtë politikë dhe të kërkojmë për zbatim rigoroz të gjitha standardeve të Bashkimit Evropian. Jo pse jemi kundër Bashkimit Evropian, se Bashkimi Evropian mund të ketë 1001 probleme, por shqiptarët nuk kanë 1001 zgjidhje. Rrugë tjetër nuk kemi, por duhet ta ngrisim zërin për te politikave ditore për këtë çështje. Ne sa herë bëjmë hap në këtë drejtim, duhet vimë në Kosovë dhe të fillojmë. Janë brojtësit e Thaçit e të Veselit, ja plani për ndarjen e Kosovës, sepse disa parti politike këtu kanë plane të fshehta ndaj po mbështesin njëri tjetrin, dhe në vend se të udhëheqim një politik të unifikuar kombëtare, ne merremi me ndasitë tona të brendshme. Dhe kjo është për keqardhje, e që veçanërisht vjen prej atyre që folin për nevojën e bashkimit të gjithë shqiptarëve e për nivelin më të lartë të vetëdijes historike. Kështu që kemi nevojë për definim të sjelljes pak edhe në raport me njëri tjetrin, që të jemi më të fortë në raport me Serbinë edhe me gjithë botën mandej. Një pyetje gjend, kisha pas dëshirë me ta bo si njëri prej shefave diplomacisë shqiptare. Akuza për zotin Thaçin shohet gjatë udhëtimit të tij në Washington, duket si një goditje kështu snajperike në ajër
dhe një dështim për të vazhduar tutje së poku në momentit kër është lëshuar ajo, dhe me njëherë pas dy dite e kemi një ftesë për samet në Paris. Ju si një përshefa diplomacisë shqiptare, se e shihni këtë reagim, a duket kjo një goditje, e di që jeni me protokoll, e di që fjalla ju e ka pesh, por së poku në... E kaljua protokollin disa herë dhe i tash, pa mëra. Në aspektin, pra, ajo shka më ka që ditër sepse këtojnë rrethonat jashtë zakonshme dhe kërkujnë sjelljet jashtë zakonshme. E pytja, pra, e thjesht është, si është e mundë, pra, një goditje për një procesit në Washington, pas dy ditit i bët një ftesë për samet të përbashkët të BE-s në Paris, dhe cili, si është një këtë dhe cili komenti juaj? Në dialogu i ndërmjetësum prej bashkimit evropian veç ka fillu, dhe është e rëndësishme që pavarësisht pozicionit thashit atë veselit në proces, dialogu të vazhdoj, se kjo është proces shtetnor, nuk është një proces individual. Dhe kjo besoj që është një argument që i qëtësën edhe ata tjerë që na thojnë që e një avokat një projektit të caktum partijak, se na jemi të e mbështet edhe projektin e udheqër tash për i Zotit Hoti, e kishim mbështet dhe e kemi mbështet edhe ato që ka pas me udheqë Zotit Kurti në qeveri. Sepse mardhonja e Shqipërisë me Kosovën përcaktohet prej pozicioneve institucionale që egzistojnë në Kosovë, jo prej preferencave personale ose partijake. Dialogu po fillon, ne duhet shohim tash se si do të evoluojë situata, është tepër e rëndësishme që dialogu ka fillu. Tjetër parashihet një takim më në Brusel. Parashihet një takim tjetër dhe tash është ndoshta e kotë që të spekulohet nëse ka qenë një përpjekje e fshehur për eliminimin e thashit ose jo, ne duhet ta shohim rrugën përpara. Është dialog i një mend apo është dialog sa për sy e faqe, zoti ministre, për shkak se pra pyetja që shtrova në fakt duket edhe një herë është se a mundët Zoti Hoti, pra me një qeveri cop-cop, me thashin që tashmo i ka ndalë tjera pun në rrugë, me një opozit të forë që është vetë vendosja dhe PDK-ja, me negociu për Kosovën, damën të Kosovës, një marveshje historike e cila dhe duhej të ambyllë të kapitullin shekullor mes Kosovës dhe Serbisë. Këtu e kom shumë të shtirë, t'jap mend, përshkak se kjo është një çështje organizimit brendshëm në Kosovë, ajo që ka e di unë është që qeveria e Kosovës duhet ketë forcen e mjaftushme për të udhëhequr tri proceset më vonë. Është procesi i dialogut Kosovë-Serbi, i cili është dialog i një mend, se unë e di fort mirë që shtetet më të fuqishme evropiane dhe vetë shtetet e bashkuara të Amerikës janë duke bërë një investim shumë serioz në këtë proces. Pikrisht, është elementi i dytë që është menaxhimi i gjykatës speciale dhe elementi i tretë që janë menaxhimi ose procesi i rimëkëmbjes socioekonomike pas krizës së shkaktuar nga pandemia. Kështu që unë kam shumë vështirë të flas për raportin e forcave brenda në Kosovë, po duhet ta përsëris edhe për shkak detyrës zyrtare një mesazh të përgjithshëm që është nevoja për një qeveri stabile e cila ka forcën e mjaftueshme për me negociu me Serbinë, po natyrisht në fund marrveshja do të ratifikohet në kuvendin e Kosovës dhe duhet parë se si do të zhvillohet ky proces. Sa i përket Republikës së Shqipërisë, ne jemi të gatshëm të ndihmojmë me gjitha që është në fushën e kompetencave tona dhe sipas kërkesave të Republikës së Kosovës. A besoni që mund të ketë pra një përfundim të shpejtë procesit dialogut që nisë, po themi, që rinisë, fakt, që kjo është një vazhdimësi e një dialogu që është tashë sa vite, po që mund të kulmëj me marveshje përfundimtare që zgjidhë kontestin mes Kosovës dhe Serbisë? Unë nuk po flasë për marveshje të shpejt ose të nga dalshme, sepse është një proces shkajshmërisht i vështirë, palët tani për tani duke që janë në pozicionet diametralisht kundërta. Kryeministri Hoti me drejt po thotë që dialogu duhet përfundoj vetëm me njohje të ndërsjellët, ndërka shkrahu tjetër po e mohon kategorikisht mundësinë që kjo të ndodhë, ndaj tash duhet parë se si do të evoluon procesi, pra ndaj është tepër rëndësishme që Kosova të ketë një pozicion të fort karshi Serbisë e jo ti dopsohet pozicioni për shkak të problemeve të brendshme. Pozicion veçështë i dëmtumë, pra për shkak edhe të legitimitetit. Po mirë, për tash pikrisht, unë tash e kam shumë të vështirë që t'jep përgjigje ma përmbajtësore, për shkak se këtu është vija e kuqe ku nuk duhet t'a shkel detyrën zyrtare. E kjo që ju t'a kanë si minister i jashtëm i Shqipërisë, ndoshta me komentu. A i bije kjo, që me ato që pyeti edhe Valoni, pra që po filloni proces në Bruxelles,
A ka ra pej opcionëve çështja që zgjidhja të gjendet në Washington, pra tashmë është në dorën e europianëve dhe amerikanët nuk kanë më interesim më marrë me këtë çështje, me dialogun Kosovë-Serbi? Jo, unë nuk e shoh kështu, edhe unë e di që në publik e ndëgjova që mund të ketë një mbledhje tjetër në shtëpinë e bardhë. Por, kështu u tha, por unë nuk është çështje që në asnjë variant Shtetet e Bashkuara të Amerikës as nuk do të përjashtohen nga ky proces, as nuk do të tërhiqen nga interesi që kanë për Republikën e Kosovës. Por çka dua të theksoj është diçka tjetër, e mbase kjo është brenda kornizës së detyrës zyrtare. Nuk është mirë që dikush në Kosovë, as në Shqipëri, sillet kishe na mujna pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se Kosova është shtet për shkak mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe prosperimi i saj në arenën ndërkombëtare varet drejt për drejt nga mbështetja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja japin. Ndaj neve na takon ta mos e dëmtojmë marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të çfarë do presupozimi politik që mund të kemi, por ta kemi besimin e nevojshëm e vetdijen e duhur që roli i tyre në dialog është i domosdoshëm. E unë e di që ekziston edhe një komunikim mes BE-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët të paktën sa i përket çështjes së Kosovës, do të kenë një platformë të përbashkët, pavarësisht që mund të ndajnë misionet fokusin në njërën anë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jetë në ekonomi edhe në çështje më teknike, ndërka çështja e njohjes së ndërsjellët apo elementeve tjera politike të vazhdon të diskutohet në Bruksel sipas parametrave që janë dakorduar që prej fillimit bisedimeve në vitin 2011. Në fakt, ky debati pra i preferencave të kosovarëve për Kosovën, për Shtetet e Bashkuara, për Bashkimin Evropian, është debat i vënshëm, valen, që është fakti i 4 muajve të fundit, edhe është bën në emër të asaj që opsioni ose rruga ka Washingtonin nuk është e sigurt, pra që janë thikat mbi harta dhe që Evropa jep një proces më të kandalshëm, po që është më i sigurt. Ky është turpi më i madh. Tash fal, kjo është e pafalshme. Me menu që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mes shtëpisë bardha, qysh do që e qunë dikush duke e fyshë shtëpinë e bardhë, menon që ja prek hartat ose ja ndryshon territoret, në kohën kur vetë në këtë studio, me sa e di unë, zoti Richard Grenell, e ka përjashtuar një skenar të tillë. Dhe në momentin kur... Paktën një dy herë. Paktën, dhe jo vetëm një dy herë, po ka një deklarat të përbashkët, të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, të përfaqësuesit special të SBA-ve për Ballkanin Perëndimor, zotit Matt Palmer, edhe të përfaqësuesit special për dialogun Kosovë-Serbi, ku thojnë që nuk ka një skenar të tillë. Dhe unë nuk e di nëse shqiptarët nuk i besojnë Amerikës, ku i dojnë mi besu. Kush është partner më i besueshëm për Kosovën, se sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo që ka unë e përcjell me shqetësim, është fakti që shpesh herë në Kosovë, çështja e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës interpretohet sikur çështje e zgjedhjeve të qeverive të ndryshme. Qeverit në Kosovë edhe në Shqipëri mund të kenë vizione të ndryshme ta zënë për taksën progresive, a taksën e sheshtë, për çështjet që lidhen me turizmin, a për çka do tjetër, që janë në nivel të politikave sektoriale në të dy vendet. Po kur vjen puna tek marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Bashkimin Evropian, kjo duhet të jetë çështje që është e çështje e unitetit nacional, jo e orientimeve partijake dhe politike. E di që dikujt kjo i duket sikur klishe, e di që disa tjerë që flasin për dignitetin kombëtar mendojnë që çështja ime është pak servile në raport me dy superfuqitë më të mëdha në botë, po unë pju kallëzoj e argumentoj çysh doni varësisht prej çysh zhvillohet ky debat, që shqiptarët janë të fortë varësisht sa të fortë kanë marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Bashkimin Evropian. Për shembull, e kemi pas debatin me taksën. Taksa në raport me Serbinë ka qenë, jo, Serbia nuk ka meritu taksë 100%. Serbia ka meritu taksë kush e di sa %. Por nuk ka qenë debat a është taksa mos e drejt, a është mos e pa drejt. Në momentin kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës e parashtrojnë sikur kërkesë raport me Kosovën, mandej është çështja e marrëdhënies që ki me partnerët që ka në anësi eksistenciale, jo çështje e masave që i ke vendosë dhe interpreton për konsum të mrendshëm, ose karshi ku i dush në rajon. Sepse Serbia është largu prej Kosovës, natyrisht edhe si pjesë
e angazhimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe gjitha veprimeve nacionale që kanë ekzistu në Kosovë, por duhet të keni parasysh që roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë i pazavendësueshëm. Dhe po të mos ishte për ta, kush e di se si do të kishte qenë historia. Prandaj është tepër e rëndësishme që ky rrugëtim që ka filluar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej viteve 90 të vazhdon jo vetëm deri në njohjen e ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë, po të vazhdon edhe tutje. Shqiptarët nuk kanë alianca më të vyera geostrategjike se Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimin Evropian. Tinglon si kolon zanore e filmave që i keni pa jashtëzakonisht shumë, por kjo është një çështje që nuk duhet të ketë pikpyetje mbi ta. Okay. E fatkeqësisht disa kanë. Po është problemi i tyre. Në fakt, valon nëse s'kine e pyetje për çështjen e dialogut, me kalu të disa çështje që lidhen me juve, zotit Sakaj. Pra, edhe me disa përfolje cilat kanë ekzistu dhe më herët për mundësit e angazhimit tuj në politiken ose në partit politike në Kosovë. A ka diçka të vërtet në këto shkrimi që kanë qenë disa në për portale të ndryshme? Këto janë gënjeshtra të ndryshme që vinë nga adresa e njëjtë. Dhe unë nuk po e përmendi adresën, po sahër ka pas një plan për dëmtim të reputacionit tim në Kosovë, për çfarë do arsye, gjithmonë ka pas një spekulim të kësaj natyre. Unë boj men, njëherë kam paraqit që duat bëjmë kryetari PSD-s dhe u konë lajmë që i ka pushtu gjitha mediat në Kosovë dhe ajo nuk ndodhi. Tash erdhen me një teori tjetër, pse na jemi të e bo një veprim krejtësisht parimor në të mirë të Kosovës, historisë kombëtare e shqiptarëve në përgjithësi, tash ekziston përpjekja që këtë veprim të Shqipërisë ta interpretojnë si kur afilacion timin personal me Hashim Thaçin e Kadri Veselin. E vërteta është që unë e kom mandatin e qartë dhe po punoj që të realizoj të gjitha detyrat e mia që i kom pas në agjendë me fort sukses. Përkushtimi jam e vëmendja jam është tek mbyllja e suksesshme e mandatit, jo tek lëvizjet politike, dhe unë e di që jam i angazhuar krejtësisht në Shqipëri e jam këtu për të ndihmuar Kosovës me atë sa di e me atë sa mundem. Për 2 vjet kam punuar pa lodhur për forcimin e instrumenteve të Republikës së Shqipërisë në rajon. S'po flas vetëm për marrëveshjet që kemi bërë me Kosovë, se kjo po tingëllon shpesh herë që po bëjmë marrëveshje e s'po kemi veprime. Jam shumë i lumtur që e kemi ambasadën e portë përbashkët në Kanberra. Është një projekt që po vazhdon. E kom dorëzuar ofertën te institucionet e Republikës Kosovës për mja ofru Kosovës hapësirat e Republikës së Shqipërisë edhe në 3 vende. Shumë transheshme ndërkombëtare. Për përfaqësit përbashkëta, është çështje e vlerësimit të Republikës Kosovës nëse e pranon ofertën ose jo. Ne jemi të hapur, në rregull, kemi në aspektin politik, kemi qenë fort të përfshirë edhe në çështjen e lobimit për njohje me atë sa kemi pas mundësi, edhe në denoncimin e veprimeve të ndryshme të Serbisë. Jon hap për herë të parë, jon marr përgjegjësitë e financimit të këshillave kombëtar shqiptar në rajon. Ka fillu procesi i Tiranës ku mbledhen njëherë në vjet përfaqësues të gjitha partive politike për të krijuar një platformë të unifikuar kombëtare për të dallimeve partijake. Akademia diplomatike tash për shkak Covidit ky projekt u pamundsu, e ka planin për trajnimin e kuadrave në fytyrë kombëtare, në frymë kombëtare nga gjithë rajoni. E kemi bërë për herë të parë jo vetëm kemi marrë veprime për mbështetje financiare të projekteve të caktuara në Luginën e Preshevës, po e kemi bërë koalicionin e shqiptarëve në Luginën e Preshevës për herë të parë. Që nuk doli që ishte edhe aq i suksesshëm. Jo, ishte shumë i suksesshëm në kuadër të rrethonave. Tre deputet, aq ka qenë pritja, sepse në mënyrë realiste, ose ka, por adin shka, edhe 15 deputet mi pas shqiptarët në Serbi, në karshi Serbis, nuk ndryshon asgjë. Ose paktën ndryshon shumë vështirë. Unë nuk e kam marrë suksesin. Nuk e kam marrë suksesin e atij koalicioni në raport me numrat që i ka në kuvend të Serbisë, se unë nuk besoj që Serbia është aq demokratike sa të ndikohet nga numri i shqiptarëve që i ka në kuvend. Për mua ka qenë e rëndësishme që shqiptarët për herë të parë i bojnë 2 gjëra. E para ti zhbëjnë rivalitetet lokale edhe ta krijojnë një platformë të unitetit politik kombëtar në Serbi. E dyta, ta krijojnë një platformë politike në raport me Serbinë të unifikuar. Mbase mund të ketë shumë parti politike në
shqiptare në Serbi, por duhet të ketë vetëm një faktor shqiptar. E kjo është vetëm një prej masave të cilat ne duhet t'i marrim edhe në bashkëpunim me Republikën e Kosovës për mbështetjen e shqiptarëve në Luginën e Preshevës. Do ta propozojmë planin për ndërtimin e fondit ndërshtetror për mbështetjen e Luginës, edhe kemi marrë edhe veprimin për hapjen e konsullatës në Luginën e Preshevës, por ende nuk kemi përgjigje pozitive nga Serbia, e këto janë vetëm disa prej masave, është për herë të parë vendimi për hapjen e konsullatës së përgjithshme në Ulqin, edhe në Strug, ose ka mundësi që zhvendoset në Manastir, po gjitha këto për dy vjet kanë qenë veprime në shërbim të shtrirjes së ndikimit të shtetit shqiptar në rajon. Dy vjet janë pa mjaftushme për të prodhuar mrekulli, por janë të mjaftushme për me provu me ndru një kohje politike. Edhe unë, e për mësë me folë për çështjen e menaxhimit ose BE-s, që është një detyrim shumë i madh ndërkombëtar i Shqipërisë, jo në hap negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian, e kjo ka marrë shumë energji e shumë punë, derisa është arrit, dhe në fund e kemi një fushat tepër të madhe ndërkombëtare, qysh është përpjekja për me marrë pozicionin e antarit jo të përhershëm në Këshillin e Sigurimit për vitin 2022-2023, por votimi është vitin e ardhshëm. Kështu që gama e çështjeve me të cilat unë mirrem është tepër e madhe dhe nuk lidhet vetëm me pozicionimet partijake në Kosovë, po dikush nuk shema shumë ose dënë me pa veçaq, por kjo është problemi thashëthemeve dhe intrigave të tyre. E vërteta është pyetja, a mund bëheni ju pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës? Unë po punoj për mbylljen e mandatit politik në Shqipëri, e ardhmja ime politike është pazgjithshmërisht e lidhur me figurën e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë, zotit Edi Rama. Ju kom bashkangjit Edi Ramës si këshilltarën kabinet ti, jom sot me një pozicion tjetër pasi kom kry disa detyra, kam qenë koordinator komtar për zonë rajonali ekonomike, koordinator komtar për screening, zavendës minister i jashtëm, sot dhe u dhe shkrej diplomacinë e Shqipërisë, dhe unë jam me Edi Ramën deri në fund të angazhimeve të ti politike. Gjitha tjerat janë interpretime të sponsorizuara për qëllime të caktuara politike, të cilat unë tash për tash nuk po i demantoj. Por, Leo, unë e kom marrë detyrën me 28 vjetë, nësot i kom bëhë 30, jom që 2 vjetë në cilësin e krye diplomatit të Shqipërisë, unë kom edhe shumë vjetë në politikë, dhe unë nuk e di ku më gjene ardhmja, por e di që krejto interpretime, jo shkoj në LDK, jo shkoj në OK, jo shkoj në PDK, jo shkoj në PSD, jom pjesë e miqëlliseve politike ditore dhe nuk reflektojnë angazhimet e mija politike në kuadër të një horizonti të parashikueshëm. Edhe është shumë a mirë, as mos me ja premtime ndaja, as fjalë ndaja, po me vazhdu punën, edhe unë e di që në atë që është në kuadër të mundësive të mija, unë do të vazhdoj të bëj më të mirën për Shqipërinë e Shqiptarët, pavarësisht detyrës time politike. Valon. E përmendët angazhimin ndoshta më të madh Shqipërisë në rajon, sidomos të shqiptarët në Luginë, Preshevës, Maqedoninë dhe Maltëzi. Kjo, unë jam gazetar që 20 vjetë dhe nuk e kam po Shqipërinë më proaktive, nëse mund të them kështu, në politikat dhe inkuadrimin e saj në rajon. Por në Kosovë, këtu e kemi një grup të madhë diplomatës që edhe i shërbin shtetit të Kosovës, që mendojnë që Shqipëria nuk i një fort mirë shqiptarët e ishë Jugoslavisë, dhe në shumë të në rasteve shohim edhe shprehje të një lloj alergjie, kështu, nëse mund lejo të shprehem, kur shqiptarët apo Shqipëria, diplomacia e Shqipërisë përzihet në punët të shqiptarëve të ishë Jugoslavisë, dhe ju duket se po patronizohet apo për ju mirët primati. Cili është koment ju i për këtë? Jo, është te për anësishme se Shqipëria nuk ka qasje paternalist në raport me shqiptarët në rajon. Në kemi qenë të angazhum në Serbi për shkak të situatës rënd të shqiptarëve atje, dhe faktit që jënë një faktor numerikisht i kufizum, për kundër faktit që jënë një problem politikisht i madhë në raport me sërbët në Serbi, po të azëm në zgjedhjet në Maqedoni, ne kemi qenë të interesum vazhdimisht që ka pëndodhë atje, po kur nuk e kemi marrë rolin e një autoriteti matë nalë që ata për një faktor që është tetë formus në Maqedoninë e Veriut. Dhe kjo dëshmonë që na nuk kemi një prirje paternaliste në rajon, kemi qenë të angazhume dhe në Maltëzi për shkak të situatës delikate të shqiptarëve atje, por
Përderisa ne nuk kemi qasje indiferente, ne asnjëherë nuk duhet kemi qasje paternaliste në raport me shqiptarët. Bashkëpunimi me diplomacinë e Kosovës, nuk, ako? Edhe me Kosovë. Me Kosovë ne kemi bashkëpunim, po jo përpjekje për të krijuar e përsi politike karshi Kosovës. Kështu që është tepër e rëndësishme që ne e krijojmë një platformë ku diplomacia jonë funksionon në mënyrë të bashkërenduar. Me zotin Pacolli ne vetëm e kemi nënshkruar marrëveshjen në Korrik të vitit të shkuar në Tiranë për ngritjen e trupave të bashkërendimit të politikës së jashtme, edhe ne duhet funksionojmë sikur dy shtete që zhvillojnë politika të bashkërenduara, por Shqipëria asnjëherë nuk duhet të ketë një qasje që ekziston ta zëm në një pozicion superior e në anën tjetër i trajton shqiptarët të tjerë në pozicion inferior politik. E jona është ta intensifikojnë komunikimin duke i respektuar gjithë shqiptarët që ekzistojnë ajo. Zoti Gencoga, të falenderoj shumë se ke qenë sonde në presi. Faleminderit shumë, knatësia ime. Faleminderit shumë, Valon. Shikues nderuar, e kemi pasur në studio ministrin e punëve të jashtme të Republikës së Shqipërisë, zotrin Gencokaj. Ju vazhdoni me qëndrim me televizionin të shtat, pasi pas pak është Fidan Jupolli me emisionin e tij, i cili kthehet pra pas 3 javësh mungesë si pasojë e disa problemeve që ka pas me virusin. Mos harroni që virusi është akoma tek ne. Mos harroni mi përfil masat e rekomandimet e institucioneve shëndetësore dhe i KSHP-s. Natën e mirë. Përmbajtja ashtu si duhet, bashkë me internet aq sa duhet, vetëm 50 euro për 6